Në qofë se do të isha krye bashkiaku i Tiranës, në fillim do të isha fabrikat nga vendet e populluara dhe do të shtoja gjelbërimin. Do të hapja qendra për kafshët. Do fokusohesha shumë në parandalimin e dhunës ndaj fëmijëve, sepse të gjithë e dimë që kjo dhunë ekziston, por shpeshherë mbyllimis. Do të miratoja disa ligje në mënyrë që të evidentojë dhuna dhe të trajtohet më pas. Në qofë se do të isha kryetar bashkie, do të ndërtoja sa më shumë hapësira të gjelbra dhe parqeverësh. Unë do të shtoja aktivitetet në të gjithë gjimnazet e Shqipërisë. Gjëja e parë që do bëja do ishte vënia në profilin e mësuesve të cilët janë jashtë profilit. E dyta gjë do ishte ngritja e grupeve të diskutimit mbi licencë. Dhe çështja e tretë që do prekja ishte që nëse të jepni mendimin për stafin pedagogjik. Do të fokusohesha shumë tek fëmijët me autizëm dhe me aftësi të kufizuare. Në qofë se unë do të isha kryeministre, gjëja e parë dhe më e rëndësishme që do isha në programet e politikë do të ishin intervju. Do vendosja tre pika. Pika parë do ishte planifikimi i ndërtesave në Shqipëri, pastrimi dhe rregullimi i rrugëve në të gjithë Shqipërinë, ndihmesa ndaj kafshëve të cilat janë në rrugë dhe ne i shohim ditë për ditë dhe nuk mund të ndihmojmë dot. Në qofë se unë do isha një ministër drejtësie, do të hyja në punën time me sloganin që ligjit është i barabartë për të gjithë. Do bëja të mundur që të gjitha zonat e Shqipërisë të na dhurojnë atë kënaqësi që ne kërkojmë. Do të hapja sa më shumë galeri, ekspozita në të cilën të gjithë të rinjtë të njohin sa më shumë vlerën dhe kulturën e të gjithë vendit tonë. Synimi im do të ishte tek zhvillimi i sportit në Shqipëri. Do lëvoja për të pagat të punonjësve, pensionet të moshuarve, buxhet për studentët dhe gjithashtu buxhet për mbrojtjen sociale.